Ditën ndërkombëtare të monumenteve dhe lokaliteteve, këtë vit e shënojmë më ndryshe, duke qenë përballë sfidave për shëndetin në mbarë botën. Me motën kulturë dhe trashëgimi e përbashkët me përgjegjësi kolektive, inkurajojmë për ngritje të vedijes, për rëndësinë e trashëgimisë kulturore, për vendin tonë dhe mbar botën si vlera të njerëzimit. Për kujdesin ndaj trashëgimisë kulturore, pasuri e të gjithë brezave të shoqërisë sonë, duke u karakterizuar me diversitetin kulturor, kërkojmë bashkëveprim institucional dhe përgjegjësi kolektive. Të bëhemi bashkë, të mbrojmë, ruajmë dhe promovojmë.